Po tash i vështirë është çik po, dhe është. Po, bie cigare. I server në pas seri. Si më ndodh? Is the best. S'po të limu. Po që ato ato se kuptojnë gjë që edhe me bë ato skemën, ato se kuptojnë që ajo do bëhet tabelqitje. Pra ato mund të bëjnë atë skemën dhe publiku t'i nxjerrë jashtë dhe ato do dalin ekstrem shumë keq, e kupton? Edhe unë mendoj që kjo do ndodhi. Se publiku e ka pa që në momentin e parë si ka hy Ina. Përveç se ka hy për përçaj çift, që në momentin kur e kanë sulmu njerëzit për të nxjerrë domethënë çka ka ndodhur si ka ndodhur, Ina ka filluar me fol skandale, jo ka kap në hotel me këtë, jo ka bë këtë, jo kështu, jo ashtu, jo jo ne jemi njoftu, domethënë. Situatë reale këtu brenda. Iku kjo. Bullizimet me Kristin, bullizimet me Brikin, domethënë ka nxjerrë anën e vet më të keqe. Më të keqe. Ja thashë unë sot. Anën e vet më negative. Fakti që ajo po rri dy ditë urt. E di ku do fitonte ajo? Me gjithë këtë urrejtje, të kishte bërë një tjetër sjellje komplet. Po pra, ajo është kujtu, ajo është kujtu mbas nominimit, po ajo është kujtu mbas nominimit, të rri dy ditë urt, ëh, të trilloj historinë e dashurisë, se kujton se publiku do e dojë. Po si mund të dojë publiku ty me imi të zeza? Si t'ia thosh to Inës për shembull. Si? Si u zgjosh nesër mëngjes t'ia thosh Inës to. Jem rregull me mua vëllai. Po pra, ditë e re kismet i ri pra, se unë s'mund t'i shkoj jo, sot. Se kam të shpaqë atë. Jo, më jo. Unë mendoj që Le paketë të le. Ja, person e dy që më shumë. Ose po ikën lë dhe një cigare. Po. Në dhe ikë të fle pra ose. Hajde natën. Hajde natën. Ti gjumi pa, gjumi s'do bëj zhurmë. Të griva.